jemi një orë me raportin e paraqitur nga Komisioni Hetimor për verifikimin e shkeljeve të rënda kushtetuese nga ana e Presidentit të Republikës. Është një raport shumë konsistent, prej rreth 100 faqesh, dhe që natyrshëm deputetët e Kuvendit të Shqipërisë do të marrin kohën e duhur për ta shqyrtuar. Dhe në këtë këndvështrim kemi rënë dakord të konferencën e kryetarëve që seanca plenare për shqyrtimin e raportit dhe më pas votimin e shkarkimit të Presidentit të Republikës të zhvillohet më datën 9 qershor, ora 10, ku kemi dakordsuar me kryetarët e tjerë të grupeve parlamentare dhe kohën në dispozicion të deputetëve për diskutimin dhe natyrshëm edhe më pas për të proceduar me procedurat e shkarkimit. Kujtoj që është kushtetuta ajo që përcakton mënyrën e zhvillimit të kësaj seance dhe edhe pasuar dhe nga rregulloria e kuvendit. Zoti Balla, ky vendim i kuvendit do të kalojë në gjykatën kushtetuese për të marrë vulën përfundimtare. Sa besim keni ju që gjykata kushtetuese do ta mbështesë raportin dhe vendimarrjen e kuvendit? Kjo nuk ka të bëjë me mua, as me institucionin e kuvendit të Shqipërisë. Kushtetuta është shumë e qartë që kuvendi i Shqipërisë e përfundon procedurën e tij më 9 qershor. Dhe më pas datës 9 qershor është një institucion tjetër kushtetues, sikurse është gjykata kushtetuese, që do të vlerësojë nëse shkeljet e konstatuara nga ana jonë janë shkeljet të rënda kushtetuese, të cilat hynë në parashikimet e nenit përkatës të kushtetutës për shkarkimin e presidentit. Dhe unë nuk do të bëj asnjë koment lidhur me këtë çështje deri në momentin që do të shprehet gjykata kushtetuese, sepse ai është një institucion i pavarur. Dhe na është dashur shumë punë që ne të kemi një gjykatë kushtetuese funksionale pas pastrimit saj ose le të themi pas procesit të vettingut që natyrshëm ka çuar në nevojën e një gjykate të re kushtetuese dhe unë shpresoj që qoftë Këshilli i Lartë Gjyqësor, qoftë Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, vijoj punën për plotësimin e të gjitha vakancave në gjykatën kushtetuese, por ajo që është rëndësishme është që ne kemi një gjykatë kushtetuese funksionale dhe besoj që të gjithë jemi një orë me vendimet e gjykatës kushtetuese edhe rasti fundit për përplasjen institucionale mes Këshillit të Ministrave dhe Presidencës lidhur me dekretet që ishte një vendim shumë i qartë që tashmë sjaroj një situatë të pakuptim kur Presidenti i Republikës i hoqi të drejtën kuvendit të shprehet për dekretet. Dhe besoj që vendimi gjykatës kushtetuese ishte vendim shumë i qartë që sjaroj se në këtë ndërthurje ndërinstitucionale është kuvendi i Shqipërisë ai që duhet shprehet për dekretet. Dhe që ka çliruar, do të thoja unë, çdo lloj ngërçi që mund krijohet për këtë çështje në të ardhmen. Pra është e drejtë ekskluzive e kryeministrit të propozoj, Presidenti i Republikës mund të verifikoj, por në fund vendos kuvendi me votë. Kështu që në këtë këndvështrim unë nuk do të bëj asnjë koment për gjykatën kushtetuese, sepse duhet mësohemi që vendimet e gjykatave janë vendime të formës prerë dhe ato nuk interpretohen ose nuk komentohen nga politikanët. Muajin shtator, nëse gjykata kushtetuese nuk është shprehur ende për mbi vendimin e parlamentit për shkarkimin e presidentit, majoranca do të shkojë të betohej ministrat e saj dhe kryeministrin në presidencë? Kushtetuta është libri i detyrueshëm për të zbatuar nga gjithë kush. Kështu që ju e dini që Presidenti i Republikës në fund të muajit gusht është i detyruar të thirrë seancën e parë të kuvendit. Në rast se nuk e ushtron këtë brenda atij afati që përcakton kushtetuta, kuvendi vetë mblidhet dhe në vlerësimin tim kuvendi i bie të mblidhet në datën 9 shtator, në mos gaboj. Dhe procedura e parë e kuvendit është verifikimi i mandateve të deputetëve të rinj,
e dyta është zgjidhja e kryetarit të kuvendit dhe e treta është votimi në seancë plenare i përbërjes së Këshillit të Ri Ministrave dhe votimi i programit. Dhe në këtë këndvështrim, besoj që ju jeni ndjeni që Partia Socialiste e Shqipërisë po vazhdon procesin e vetë të përgatitjes për, le të themi, për këtë mandat të ri qeverisës. Ne do të thirrim asamblen tonë kombëtare brenda kësaj jave dhe në 12 qershor do të kemi kongresin e Partisë Socialiste ku do të miratojmë edhe programin tonë qeverisës 2021-2025 dhe ky program qeverisës do të jetë të boshti i programit që qeveria do të prezantoj për miratim në kuvendin e Shqipërisë brenda javës së dytë të muajit shtator, pra në afatin brenda nga data 9 deri në datën 15 shtator që përkon pra me javën e parë të legislaturës re parlamentare, cila është zgjedhur nga vota 25 prillit. Nëse kushtetuesja vendos për shkakimin e presidentit Meta, e keni ju një emër gati për kandidat për president ardhshëm? Kryetari Rama ka qenë shumë i qartë në këtë çështje dhe unë nuk dua të ripërsëris. Ajo që është e nevojshme dhe që duhet kuptojmë është Partia Socialiste e Shqipërisë nuk e ka nisur procedurën e shkarkimit të presidentit aktual Zotit Meta si një nevojë për të pasur një përfaqësues të vetin në institucionin e presidencës. Por iniciativa për shkarkimin e presidentit ka ardhur si një nevojë për të çliruar presidencën nga një pengmarrje dhe nga një abuzim i patolerueshëm me detyrën nga ana e presidentit aktual. Dhe natyrshëm që procedura për zgjedhjen e presidentit të ri sigurisht do të kërkojë kohën e vet dhe pse jo të jetë pjesë e një pakete të rëndësishme bashkëpunimi edhe me opozitën e re që do të rikthehet në kuvendin e Shqipërisë në datën 9 shtator dhe unë besoj që me opozitën parlamentare të legislaturës re do të kemi mundësi që këto çështje t'i adresojmë gjithë bashku në nevojën që sot Shqipëria ka për të zhvilluar dhe pasur një klim të re dialogu konstruktiv majorancë opozitë. Faleminderit.